Mua më dhemb më shumë në këtë lloj situate është kur shoh besimtarët që kur vdes dikush nuk gjykohen simbas trashëgimisë islame. Rendin nëpër dyert e gjykatave e bëhet zhurmë me njerëz, domethënë, të cilët mundohen të përfitojnë nga ligji laik për interesat e tyre materiale personale. Tamam siç e thotë Zoti në Kur'an, e fe hukmel xhahilijeti jebgun, a mos vallë i kënaq dhe i ngop ligji i injorancës? Wa men ahsanu min Allahi hukmen li qaumin yuqinun. Nuk ka ligj më të mirë dhe rregull më të mirë se sa ligji dhe rregulli i Zotit për ata që janë me të vërtetë besimtarë. Dhe këtë ne e hasim, subhanallah, në disa lloj situatash, siç është rasti i divorcit, siç është rasti i trashëgimisë, nuk vren besimtari apo besimtarja fare se çfarë thotë Zoti për këtë gjë. Po i intereson si si të fitojë materialisht, ndërkohë që i thu vetes besimtar. Dhe shyqyr Zotit, ne jetojmë në një kohë që kjo gjë mund të zgjidhet dhe ligjërisht. Pra, ligji e parashikon që nëse trashëgimtarët bien dakord për një skemë të caktuar për të ndarjen e trashëgimisë, ajo është e pranuar në gjykatë ose me ndërmjetësim etj etj. Pra ka formë që le të themi ligji i Zotit të marrë trajtë ligjore të certifikuar ligjërisht në gjykatat ku në vendin ku ne jetojmë sipas ligjeve të shtetit, pra mund të certifikohet dhe ti edhe me Zotin je në rregull, edhe me ligjin je në rregull. Mirëpo të përdorësh, domethënë, laicitetin për interesa personale dhe të hudhsh mas të hedhësh mas shpine ligjin e Zotit, kjo pastaj ka një një handikap shumë të madh, ka diçka që këtu nuk shkon, domethënë. Pra nuk është pjesa jote. Dhe në ato raste që njerëzit përfitojnë plus ose përfitojnë minus, pra çfarë do të bëjë një musliman i cili ka marrë mbi normën e vet, ose në rastet kur ka marrë poshtë, pra. Duhet ta çojë hakun tek i Zoti. Nëse ti nëpërmjet, le të themi, ligjit jo të trashëgimisë islame ke fituar më shumë se ç'meriton, duhet ta çosh hakun tek i Zoti. Përndryshe ke marrë zjarr nga zjarri i xhehenemit. Po ushqehesh me zjarr nga zjarri i xhehenemit. Edhe pse e ke të ligjëruar me ligjin e, e le të themi laik.